Mirë, risjellim edhe njëherë në vëmendje ngjarjen e pak minutave më parë në fshatin Ballagat të Lushnjës. Këto janë pamjet nga vendi i ngjarjes. Është plagosur me armëzjarri një 60 vjeçare në Ballagat të Lushnjës. Ngjarja ka ndodhur rreth orës 17:20 minuta, ndërsa bajame Seneja është qelluar nga një makinë ecje. Plagosja dyshohet se ka lidhje me ngjarje të dy viteve më parë, ku për konflikte pronësie, vëlla i 60 vjeçares ka vrarë kushuririn e tij. Ndërkohë që akuzohet pra kushuriri i tij, Shaib Hasalla, si autor i kësaj ngjarje të ndodhur disa minuta më parë, diku rreth orës 17:20 minuta. Ktu ka ndodhur ngjarja në këto pamje që ju i shihni dhe që kanë mbritur në redaksin ton, atje ku në fakt ka forcat shumëta të policisë, të cilët kanë rrethuar të gjithë vendin e ngjarjes dhe po ashtu janë në kërkim të autorit të kësaj plagosje. Ajo çka duhet të saktësojmë është se 60 vjeçaria ndodhet në spital jashtë rrezikut për jetën. Ndërkohë, ndjekim tani vëllain e të plagosurës ka dhënë një deklaratë. Si ka marrë si masat? Kush është? Shaib Hasalla, me djemt. Urdhoni. Para 2 vjetës na ka qëllu me armë, sot gjyti prap me armë, ka plagosë motrën. Pse ju qëlluan sot? Ate dish shteti, si s'ka marrë masi, kemi qukë të foto. Ishit në gjyqë sot? Po, ishim gjyqë. Për qëfar ishit sot? Për këtë qeshtje. Për tokën e për tokë. Për punë tokë, kastriot, ishe edhe unë bashkë aty. Marum gjyqin, unë nisë për shpi, nda bom prit. Me arë, urdo. Sa veta ishim? Nuk e pan si ishim ke pishat me qef. Su u shajibim për të rrugën mu këtu ke shpia mu. Unë ishe bashkë me avokatin nga Tirana. Me makinë. Për qëfar ishte bërë gjyqi sot? Për gjyqi, për atë të qeshtë e gjyqtu për para. Mas gjyqit ndodhi kjo? Po, mas gjyqit. Sa veta ishin makinë? Unë kam qenë me avokatin. Nipi mrapa ka qenë me motrën. Kush makinu që lua? Kush makinu që lua? Nipi, mrapa. Me ishe me motrën, unë ishe me avokatin para, gjumar me të gjutim e të arme, i thash avokat, ura, po qëllu nipi duke të shumë. Shikoj, nipi, këthej kokë mrapa, nipi me shpeci, ullë gjamin edhe më thot, po më qëlluajnë. Hap kralin që lini për para. Vazhdon të jetë shëri për tokën? Po, për këtë qeshtë ish, për këtë qeshtë ish, për tokën. Sa si përfaqe tokë është? Po sa si përfaqe, për 2 hektar tokë kishtë. Që kam kaq vite me një stallë që kam bo atje, edhe sot këj zëtëndrije do të ta marri, me forcë. Kush është dënuar për vrasjen e 2 viteve më parë? Kastrioti është. Po, po shteti, Kastrioti nuk e vravi, Shaipi djalin. Kastrioti mbrojti vllain edhe fëmijën e tij. Urdhoni person që ta ka pritur atje me armë. A shikoni vetë tu? I kanë vojtë polici. Kush është ata personi? Tu ishe i pasalla. Kush është ata? Jati, urdhë. Mi jetë qunë. Kush ka qëlluar nga këta? Kush përndaj ka qëlluar? Ka qëllu... Rami. A i kjo vra. Ju keni pargje e vetë? Si? Keni pargje e vetë? Patë persona me armë? Po, tani e ty mërënda ke pishet nuk kipan. Afrimi sada. Ma që modra ju e shpragosur? Po, po. Modra ju e si qunët? Bajame. Bajame Salas? Bajame Seneja. Seneja, kam të shpjegoj shumë gjëra akoma më tepër. Më falni një sekondë. Më vojt polici, si ka marrë si masat? Kush është? Shaib Hasalla, me djem. Ka qenë kjo deklarata e vëllait të plagosurës, Afrim Hasalla, ka qenë personi i cili ka treguar të gjithë historinë që duket dhe dyshohet se konflikti ka nisur për çështje pronësie, për tokën, po ndërkohë kam kolegun Ervis Kuçi në lidhje të drejtë për drejtë. Ervis, përshëndetje edhe një herë. Përshëndetje, atëherë ne ndodhemi në afërsi të vendit ku ka ndodhur ngjarja, ndërkohë që pak më poshtë ndodhet edhe një grup ekspertësh i cili është duke kontrolluar aktualisht për kapjen dhe një vend mundshëm se ku mund të ndodhet autori i dyshuar i kësaj ngjarje, i cili është identifikuar nga policia e Lushnjës dhe shtetasi Armand Hasalla. Mësohet se ai është larguar fill pas ngjarjes, e cila ka ndodhur në afërsi të varrezave të fshatit Ballagat në Lushnjë, ndërkohë që detajet e reja kanë dalë në dritë pas kësaj ngjarje. Mësohet se Bajame Seneja është 60 vjeçaria e cila ka mbetur e plagosur dhe është pikërisht motra e Kastriot Hasallës, autorit të ngjarjes 2 viteve më parë, ndodhur pikërisht në këtë zonë, ku ka mbetur i vrarë Romeo Hasalla, i qëlluar pikërisht prej Kastriot Hasallës. Mësohet se Bajame Seneja, se bashku nipin e saj,
Kanë qënë pranë gjukatës aty ku është dhënë edhe dënimi për Kastriot Hasallën në një automjet së bashku me Nipi, ndërkohë që në një automjet pasaj, ndodhej avokati dhe vllai i saj. Këta të fundit kanë qënë ata që kanë dëgjuar edhe të shtënat me armë dhe kanë zbritur me njëherë nga makina aty ku kanë arritur të shohin të plagosur në këmbë 60 vjeçaren dhe të mbuluar nga gjaku. Fill pas ngjarjes, ata kanë lajmëruar policinë si dhe bluzat e bardha të spitalit të Lushnjës duke bërë edhe shoqërimin e 60 vjeçares për në mjedise. Ndërkohë të shkojmë paksa se çfarë ishte duke ndodhur dhe kush ishte personi që lëvizte me automjetin. Detajet e para janë për cilë policisë Lushnjës, e cila ka arritur që të bëjë edhe lidhjen e dy ngjarjeve, asaj të ndodhur dy vite më parë dhe ngjarjes së sotme, duke bërë të mundur më pas edhe identifikimin e autorit të kësaj ngjarje dhe vënje në kërkim të tij. Ai dyshohet se është pikërisht Armand Hasalla, personi që ka kryer plagosje në këmb të 60 vjeçares dhe më pas është larguar nga vendi i ngjarjes. Kemi parë postobllogjet shumë policorë si dhe ekspertë të cilët kanë zbritur në terren për të bërë të mundur kapjen e autorit të kësaj ngjarje, i cili më ardhi tani arrim të shohim tani dhe pamje do t'ju vinë më një herë në redaksion. Mm-hmm. Janë ende në kërkim të autorit të ngjarjes. Dakord, faleminderit Ervis Kuçi për detajet e përcjella drejt për së drejti, ndërkohë ju ndoqët edhe pamjet nga vendi i ngjarjes. Rikujtoj edhe herë e plagosur nga metër 60 vjeçarja në Ballagat të Lushnjës. Ndërkohë, do të shkojmë tani drejt për së drejti.